Ekipi RTS ka mbritur në qendrën sportive Kajserau. Shtëpia e kombëtares Kuqezi. Djemë së bashku me stafin teknik janë të përqëndruar në stërvitjen për parandeshjes me Italinë. Sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit, Ilir Shulku, në mikrofonin e RTS-s, shpreh se atmosfera dhe harmonia janë në maksimum dhe se mund t'ja dalim me një rezultat pozitiv ndaj Italisë. Si është atmosfera, sepse të pastër ne që vim dhe e shohim nga jashtë duket vërtet pozitive, edhe djemt ishin goxha në humor me savurë re. Atmosfera realisht është shumë e mirë, djemt janë shumë optimistë, kushtet e stërvitjes janë fantastike, çdo gjë është perfekt. Kemi një staf të angazhuar totalisht, përveç stafit teknik, stafi mjekësor, një numër të madh që ndihmojnë në mbrojtjen e punëve këtu. Kemi kuzhinierin ton, që është një kuzhinier shumë i mirë italian, kjo që është çdo gjë deri tani çdo gjë është perfekt. Jo, është nga ana dietike është perfekt. Tjetër që Italia ne na vlerëson edhe Spanja pasi dihet që tashmë grupi jonë është një grup shumë i fortë. Por edhe ne gjithashtu i vlerësojmë kundërshtarët, sidomos Italinë që është ndeshja e parë, pasi dihet që është ekipi kampion fuqi, dihen vlerat e ekipit italian, por ne do të futemi në fushën e lojës për dën maksimumin tonë dhe pse jo mos marrim pikë. Një ditë përpara ndeshjes, Dortmundi ka filluar të marrë ngjyrat kuqezi. Tifoz të veshur me simbolet kombëtare kanë pushtuar rrugët. Shqipëria e madhe është realitet. Tashmë ka filluar të ndjehet atmosfera kuqezi, sepse tashmë shqiptarët po mblidhen grupe edhe tashmë e gjithë, sidomos pedonalia që është zona kryesore e Dortmundit, kanë ngjyrat kuqezi. Sigurisht e njihen me njëri tjetrin, sapo e pan kamerën e RTS-s dhe mikrofonin e RTS-s. U mblodhën të gjithë, nga ishin e nga sishin. Sepse janë pak dhe në fakt më vjen mirë sepse këtu në përbaret ka edhe tifoz të skuadrave të tjera që shohin të habitur, pikërisht për atmosferën që shqiptarët dinë të përcjellin. Flamuri kuqezi ka zënë vend në çdo kënd të qendrës së Dortmundit. Qyteti vazhdon të flasë shqip deri në orët e vona të natës. I gjithë Dortmundi sot flet shqip, gjithandaj gjen shqiptar, ja tek janë. O, ç'bëhet? Ja tek është edhe flamuri më i bukur në botë. Flamuri më i mirë në botë. Do fitojmë apo jo? Po, mor vesh. Fakt janë nga gjitha trevat, kam takuar sot shqiptar nga gjitha trevat. Nga Mali i Zi, nga Maqedonia e Veriut, nga Kosova patjetër, nga diaspora kanë ardhur shumë. Nga Londra kam takuar sot disa djem, që janë nisur sot për të qenë dhe duke i veshur makinat e tyre me flamuj. Është një atmosferë vërtet fantastike këtu në Dortmund, dhe sidomos këtu që duket sikur është foleja e shqiptarëve. Dita e ndeshjes Shqipëri-Itali. Dortmundi është ndezur flak. Uragani kuqezi e ka pushtuar me këngë e prohoritje. Thank you.
pritshmërit janë të mëdha. Tifozët shpresojnë në një rezultat pozitiv kundër kampiones në fuqi Italisë. Si mendoni se do shkojë ndeshja sot? Mendimi 2-0. Disa thon 2-0, disa thon 2-0 Europianin. Sa i sigurt je për këtë parashikim? 100%. Ti mendon se do shkojë ndeshja sot? Kush do bëj gol për shembull? Asani do ta shpuj një gol shumë lart. Mendoj 2-1. 2-1. T'ja falim një gol atyre. Po, një që s'bon, që e vata e në fort. Si mendon se do dalë ndeshja sot? Qa shpresa shke? Pa tjetër me fitore 2-1. Pa tjetër. Pa tjetër fitore 2-1. Fitore Shqipria 2-1. 2-1! E pas keni ndarë më një gjithë 2-1, ha? Që, unifikuar? Shqipria, Shqipria, fitore! Where are you from? Dominikanish Republic. And what your relation with Albania and our flag? Best friends. Yeah. Dofitojm, dofitojm, dofitojm. Po ashtu edhe vet italianët i druhen kombëtarës kuqezi, të cilën e vlerësojnë maksimalisht, e shprehen se në tifozeri tashmë shqiptarët kanë fituar. Si shkone? Jemi mirë. Të gjithë në rregull, fitojmë 3-0 ose ndoshta 3-1. Je i sigurt? Jo, vërtet jo. Shqipëria është e fortë, ka lojtarë që luajnë në Itali. Si ju duket kjo atmosferë kuqezi, ama jo milaniste, por shqiptare? Do ishte më mirë të ishte milaniste, por gjithsesi, shqiptarët janë njerëz të mirë. Nuk e prisnim që të shihnim 50.000 apo 100.000. Prisnim më shumë italianë se sa shqiptarë, por këtu me sa duket e kemi humbur ndeshjen. Vërtet keni frikë nga Shqipëria, më thoni? Kemi respekt për Shqipërinë, kemi respekt, janë kualifikuar, janë të zotë. Shpresojmë në një ndeshje sportive. Ne shpresojmë të kalojmë grupin. Pse jo me Shqipërinë? Speriamo di passare il girone. Forse pure con l'Albania, chissà. Ndeshja me Italinë përfundon 2-1 për Azzurrët, por tifozët shqiptarë nuk i humbin shpresat dhe besojnë se mund t'ja dalin në ndeshjet në vazhdim. Përfunduar ndeshja midis Italisë dhe Shqipërisë. Dhe si që shikoni, jemi të gjithë bashkë, në humbje apo fitore, a u mërzitët që humbi kombëtarja? Ja, apet se apet fitum. Pse? Se jemi shqiptarë dhe jemi shumë të kënaqur. Shumë të kënaqur. Respekt për futbollin e Shqipërisë, respekt. Po aq të lumtur janë edhe për golin e Bajramit që theu rekordin e europianëve si goli më i shpejt në histori. Po i thosha një shokut, ta kisha marrë edhe 20 minuta, nuk do flisim më, nuk do kishim më zë. Po e dini që është goli më i shpejt në historinë europiane. Kështu që disi e bëm historinë në këtë ndeshje të parë, tani kemi ndeshjet e tjera. Po. Vetë sukses. Tani më bëni pak atmosferë, pak atmosferë për RTS-n. Ose bimë që shqiptarë, ohej. Ose bimë që shqiptarë, ohej. Ohej. Ose bimë që shqiptarë. Një ditë pas ndeshjes, kombëtarja shqiptare i rikthehet stërvitjes. Mërzitja dhe zhgënjimi nga rezultati ndeshjes me Italinë ndjehet në ajër. Tashmë përqendrimi është maksimal për ndeshjen me Kroacinë, ndërkohë që vjet re një pranje shtuar e mediave kroate në Sport Centrum Kajserau. Ervin Bulku, zëvendës trajneri i kombëtarës, justifikon paraqitjen e kombëtarës shqiptare kundër Azzurrëve dhe shpreson se kemi potencialin për të fituar kundër nën kampiones së botës, Kroacisë. Duhet të pyes fillimisht si është atmosfera në kombëtare, sepse të gjithë e vuajtëm shumë atë humbje me Italinë dhe kam përshtypjen edhe djemt e kanë vuajtur. Mendoj që është normale, duke parë që kishim mundësinë edhe mund ta barazonim ndeshjen, besoj që kemi vuajtur gjithë bashkë si ne si tifozët. Gjithbash, por ne duhet arrojmë më shpejt se çdo njëri tjetër sepse na pret një ndeshje shumë e rëndësishme, ajo me Kroacinë. Dhe ne po përgatitim për Kroacinë sepse ajo që tani ka mbaruar nuk mund të kthehet më mbrapa.
Megjithatë ti je një lojtar që ke patur 10-10 ndeshje me kombëtarën. Si shpjegon ato 15 minutat e para? Unë mendoj që kjo ka të bëjë edhe me eksperiencën që ka skuadra jonë me këtë lloj kompeticioni, sepse është hera e dytë që ne marrim pjesë. Mendoj që kjo mund të jetë arsyeja, mund të them, nuk mund ta them 100%, por mendoj që kjo është arsyeja sepse duke parë dhe moshën e re të lojtarëve tan, mendoj që kjo mund ndikojë. Por mendoj që ne nuk ato përveç atyre 15-20 minutave, mendoj që pastaj ndeshja ka qenë një ndeshje e mirë, mos të harrojmë që kishim përballë kampionët fuqishëm të Evropës dhe i kemi vënë në vështirësi dhe ndoshta në ato momente po të kishim qenë edhe pak më fat, mund ta barazonim ndeshjen dhe mund të kishim një rezultat pozitiv. Mendojmë për ndeshjen e Kroacisë. Kemi 3 muaj që studiojmë Kroacinë si gjithë skuadrat e tjera, por tani në detaje dhe duke parë ndeshjen e fundit që ka zhvilluar me Spanjën, mos të harrojmë që është një skuadër me lojtarë shumë të mirë, me lojtarë me eksperiencë. Kombëtarja shqiptare ka mbërritur në Hamburg, ku ditën e nesërme do të përballet me Kroacinë. Moti i keq dhe rreshtit e shiut kanë bërë që shqiptarët ende të mos mblidhen në grupime të mëdha. Mirëmbrëma Eno, të përshëndes nga Hamburgu, aty ku nesër kombëtarja shqiptare do të luajë një ndeshje tepër të rëndësishme me Kroacinë në orën 15. Në fakt Hamburgu është përfshirë që në orët e mesditës nga rreshtje të shumta shiu, po kjo nuk ka ndaluar tifozët jo vetëm kuqezi, por edhe ata kroat që të afrohen në fanzon. Pas shpinës time është pikërisht fanzon ku numri tifozëve është shumë edhe pse janë në rreshtet e shiu, ndërkohë që në orën 19:30 është parashikuar edhe një ndeshje miqësore midis tifozëve kuqezi dhe tifozëve kroat. Por është konsulli i nderit në Hamburg, Kol Gjoka, që ka menduar për festën, e cila nderohet edhe nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që i bashkohet asaj. Kam ardhur edhe për takim me përfaqësuesin special të qeverisë gjermane për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, do të vizitoj edhe portin e Hamburgut, se kemi një bashkëpunim me kontrollin doganor atje dhe patjetër do të jem edhe në stadium për ndeshjen Shqipëri-Kroaci, me rast do të bëjmë tifo me entuziazmin e gjithë shqiptarëve që të ngallëjnej kombëtarja jonë shqiptare. Ku do të uleni? Do ulem aty ku e kam ulsen me biletë se nuk e di as vetë se ku i bie saksisht, po me rëndësi është që mora vesh se do tjetë edhe Presidenti Republikës Shqipërisë, Bajram Begaj, edhe Kryeministri Kroacisë, vendit tonë, mikë, aleate, partner, Andrej Plenković. Dita e ndeshjes kundër Kroacisë. Anila Basha, gazetarja e njohur dhe antare e Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, shprehet besim plot për ndeshjen e sotme. Kemi një ndeshje shumë të rëndësishme sot në orën 15 me Kroacinë. Na duhet patjetër një rezultat pozitiv për të ndërruar edhe për të kaluar grupin. Si mendon, ndoshta duke qenë edhe më pranë, si janë çunat? Janë, po themi, në 170% që në tyre? Mendoj që humbja me Italinë është ka kaluar tashmë. Stafi teknik dhe stafi lojtarëve kanë punuar shumë gjatë tyre ditëve, qoftë edhe në aspektin emocional. Padyshim ne kemi deklaruar prekosh, jemi duke undeshur me tre skuadra të cilat në futbollin europian dhe botëror kanë bërë histori. Për ne është eksperjenca e dytë në një kompeticion europian dhe të qenurit të parët në grup në kualifikuese ishte domethënëse dhe një shtysë e madhe, pra që hap pas hapi po ecim dhe ne përpara. Kemi shnuar gurin ton për të dytën e radhazi edhe me tifozërinë mrekullueshme e cila jo vetëm ka qenë dinjitoze në mbrojtjen e skuadrës tonë, pra në mbrojtjen e kombëtarit dhe mbështetjen e saj, por ka treguar një shenjë të lartë qytetarie, vllazërimi, civilizimi, dhe këtë e kemi parë si në ndeshjen me Italinë, pra përpara, gjatë dhe pas, mënyrën se si ka reaguar tifozeria shqiptare, por po e shohim edhe në para kësaj ndeshje, do ta shohim gjatë ndeshjes dhe shpresoj edhe në fund tifozeria e ka fituar të themi europianin e saj.
Kombëtarja shqiptare niset për në stadium, por futbollistët gjejnë kohë për të bërë foto apo dhënë autografe me tifozët e shumë që i presin në dalje të hotelit. Shqipëria barazoi në momentet e fundit ndaj Kroacisë duke marrë një pikë të rëndësishme për llogaritë e grupit. Tifozët shqiptar janë në delir. Ata kanë mbushur lokale dhe rrugët e Hamburgut duke festuar për barazimin. Mana i ka qenë jashtëzakonisht mirë. Mas shumëti, a i konën ofenziv, perfekt të konë. Gjithë kanë lujtë mirë. Inshallah lujnë edhe me Spanjën në ashtu dhe do fitojmë, do shkojmë, do ja dalim, gjithë se si. Shpresojmë, me optimizë mund të esi për para, faleminderit shumë. Nuk mungon as lajtëmotivi këtyre ditëve, a jemi live, që e kanë ndjekur mikrofonin dhe kamerën e RTS-s në çdo lidhje të drejtë për drejtë. Apo jemi live? Jo, nuk jemi live. Jo, nuk jemi. E pamundur. Do festove më shumë golin e parë apo golin e barazim? Tani të dy, po ai dyti ishte pak më kishte më shumë emocion se ishte goli barazim. Gjithë bashk në stadion? Jo, nuk ishte në stadion. Në stadion, po nuk kem që i bashk. Si me ndoni, ku do të shkoj Shqipëria? A mund të ketë një rezultat pozitiv edhe me Spanjën? Nuk më dëgjon, nuk më dëgjon. Hajdeni, hajdeni. Fitore në Spanjë. Nuk duan t'ja din nëse jemi live. Sa shoh një dritë ndezur edhe një mikrofon në dorë, janë direkt pas shpinës time dhe do t'a jemi live edhe në batutë. Thua jemi regjistrim. Kombëtarja shqiptare i është rikthyer rutinës stërvitore besim plot për vazhdimin. Në momentet e lira, futbollistët kuqezi nuk ngurrojnë të japin edhe autografe apo të bëjnë foto me tifozët që presin me durim për t'i takuar. Në darkë, Dortmundi është i qetë, sepse ndeshja e radhës zhvillohet në Düsseldorf dhe festa është vendosur aty. Megjithatë, flamuri kuqezi vazhdon të qëndrojë krenar në rrugët e lokale të qytetit. Është italiane bashortja e Renisit edhe kanë parë ndeshjen Shqipëri-Italisë bashku në stadium. Sigurisht dy çunat janë veshur me fanellat kuqezi, kurse bashortes ja ka lejuar fanellën e Italisë. Jo, në fillim fare shoqja bles që është italiane, po kur e ka parë ndeshjen dhe emocionet që kishin gjithë në stadium, bles u bëdha ajo me Shqipërinë, edhe u mërzit më keq se ne, me thonë drejtën. Qunat e mi ti e di si e kanë shqiptarët, që e kanë gjakun e nxehtë dhe si më thon, s'kan ai që folim biles italisht, folim më mirë se shqip, po prap e ndjen si më thon, si më ta shpjegoj. Në qelit. Bravo. Kombëtarja shqiptare zbret sërish në fushën stërvitore. Përpara është ndeshja me Spanjën që vlen kualifikimin për më tej. Media spanjolle janë të pranishme në Kajserau. José Antonio Espina, gazetar i prestigjioze spanjolle AS, flet për mikrofonin e RTS-s dhe vlerëson maksimalisht kombëtaren kuqezi dhe lojtarët shqiptar. Kombëtaria e Shqipërisë më ka surprizuar, sepse po luan një futboll të bukur. Më pëlqeu ndeshja ndaj Kroacisë, u treguan të guximshëm, futbollisti më i rrezikshëm, mund të them faza ofensive. Bajrami më ka pëlqyer. Gjithashtu edhe Mana ishte shumë i fortë në takimin kundër Kroacisë. Broja është një lojtar premtues, por dëmtimi i rëndë 7 muaj më parë ndërlikoi gjendjen e tij dhe duket se është në fazë rikuperimi.
Uzuni jashtë listës e Europianit? Po, u surprizova disi. Megjithatë, duhet ta them se Uzuni ka patur një dëmtim në këmbë. Për trajnerin Silvinho ishte një situatë ndërlikuar. Uzuni mund të kishte luajtur mirë nëse do të ishte pjesë e kombëtares. Në mbrëmje, ish sulmuesi dhe tashmë zëvendës trajneri kombëtares Hamdi Salihi flet për mikrofonin e RTS-s duke analizuar grupin ku bën pjesë Shqipëria, por edhe pritshmëritë ndaj ndeshjes me Spanjën. Ajo dëshira e impenjimi, serioziteti i çunave, edhe vetë gëzimi i golit me kroacin ishte më shumë për këtë gjë që më shku në ndeshjen e tretë me një objektiv, me pas mundësi për me bë diçka më të madhe, edhe unë jam 100% i sigurt që do ta provojnë. Është shumë e vështirë, ne e kemi ditë se është shumë e vështirë që nga fillimi, por është gjë e bukur që ne jemi akoma këtu, shkojmë ndeshjen e tretë, kemi mundësi me luajtur si një finale, është gjithçka perfekte edhe diçka e mrekullueshme besoj. Stërvitja kombëtares vazhdon dhe po ashtu edhe prania e mediave spanjolle që janë gjithë sy e vesh ndaj kuqezimve. Për Roy Groba, gazetari të transmetuesit zyrtar të Euro 2024 për Spanjën TVE, Shqipëria nuk do ta ketë lehtë, edhe pse De La Fuente do të hedhë në fush formacionin e dytë. Jam këtu me zotin Roy Groba, gazetar i televizionit kombëtar spanjoll TVE, që është edhe transmetuesi zyrtar i Euro 2024 për Spanjën, i cili ka qenë i pranishëm gjatë gjithë këtyre ditëve pranë ekipit kombëtar shqiptar përpara ndeshjes me Spanjën. Do t'i bëjmë disa pyetje për mësuar diçka më shumë. Hello. Hello. Hello, how are you? What's the most interesting? Cila është gjëja më interesante që keni raportuar për kombëtaren shqiptare këtë ditë? Oh, yesterday we were here talking to. Dje ishim këtu duke folur me Bajramin. Ishte kënaqësi dhe ishte shumë i sjellshëm. Folëm për futbollin spanjoll, skuadrat spanjolle. Folëm për raportin e tij me Ivan Balliun, që është spanjoll e shqiptar. Ishte bukur, kaluam një kohë të mirë. We have a very good time here with him. Okay, it seems that the Duket se tifozët shqiptar do të jenë më të shumë se ata spanjoll në stadium. Çfarë mendoni për këtë? Yes, it is Është e zakonshme për ne sepse Spanja ka shumë tifoz, por kurrë shumë në një shtet tjetër. Mendoj se kishim rreth 10.000 në ndeshjen e parë ndaj Kroacisë dhe 12.000 kundër Italisë, edhe ata kishin dy fishin ton, kështu që do të jetë njësoj. What do you think about Albanian fans? Çfarë mendoni për tifozët shqiptar? A jemi të çmendur? A very passionate fan. Shumë të pasionuar, më pëlqejnë ngjyrat, këngët shumë të fuqishme, nga tifozët më të fortë në Europian, të çmendur për të bukur. There is a player of Albanian national team. A ka ndonjë lojtar të Shqipërisë që ka fituar më shumë interes në Spanjë se të tjerët? Maybe Aslani, one of the stars. Ndoshta Aslani, një nga yjet e Inter, një lojtar i madh. Kemi ndjekur shumë Ivan Balliun që luan në Spanjë me Rayo Vallecano, por Shqipëria ka një skuadër shumë të mirë dhe u mund nga Italia vetëm me një gol. Shënoi 1 për 23 sekonda dhe kundër Kroacisë po ashtu. Ndeshja e madhe 2-2 e Shqipëria nuk është inferiore ndaj tyre. Thank you so much. Në Dortmund nuk ka atmosferë kuqezi, por portugeze e turke. Portugezët janë vërtet të lumtur për fitoren e pasur ndaj Turqisë dhe nuk ngurrojnë të festojnë edhe me shqiponjën shqiptare. Kemi dhe tifoz këtu, përshëndetje, hello. Jo, jemi në rregull. Siç po thoja, love you Albania. No, like this. Wait, like this. Okay, perfect. Thank you. Kuqezin do të zhvillojnë seancën e fundit stërvitore në Kajserau për parandeshjes me Spanjën e më pas do të nisen drejt Düsseldorfit. Duke se trajneri Silvinho ka menduar disa ndryshime në formacion. Ka spekulime që do të ketë ndryshime, ato janë tre, në vend të Hysaj, ndoshta do të përdoret Balliu, me që Loz edhe në Spanjë, në vend të Ajetit, në qendër të mbrojtjes së bashku me kapiteni Gjimshiti, mund të jetë Ismaili, dhe do të kthehet në qendër të sulmit Broja. Me gjitha të, si që thash, këto janë spekulime, informacione, ndoshta të marra pak fsheurazi gjatë stërvitjes, nuk ka asnjë gjë zyrtare, sepse ashtu si që ka shprehur dhe stafi teknik, Silvinho e tregon formacionin vetëm në momentet e fundit.
Mbrëmja i përket festës dhe Düsseldorfit. Atmosfera është spektakulare. Tifoz shqiptar e spanjol që festojnë e këndojnë së bashku. Oqeani, si të duash. Janë aq shumë, janë aq të bashkuar, madje sot akoma edhe një tifoz i tatë në të bashkuarat Amerikës, dhe më falë që plot 5.000 tifoz kanë ardhur vetëm në të bashkuarat Amerikës. Dita e ndeshjes me Spanjën. Festa ka filluar me daule e valle. Düsseldorfi është shtin nga brohorimat dhe këngët shqiptare. Janë duke përthyer, duke festuar, një atmosferë fantastike, duhet thënë, nuk gjej fjalë ta përshkruaj se sa bukur edhe sa të bashkuar janë të gjithë tifozët kuqësi sot në rrugët e Düsseldorfit. Jasa! Serbi! Tani në transmitime drejt për drejt, ato janë të mashmangshme, gjithsesi tifozët 17:15 minuta do të ishte të gjithë së bashku të organizuar nga Fan Zone drejt stadiumit, ndërkohë që deri atëherë të gjithë janë të shpërndarë në rrugët e Düsseldorfit duke festuar, duke kënduar, duke ndezur fishek zjarre, po jo në stadium. Ndeshja nuk shkoi siç prisnim. Kuqezin të mundën minimalisht 1-0. Megjithatë, për tifozët shqiptar, rëndësi ka që ne patëm mundësinë të shkojmë në Europian dhe duhet të jemi krenar për lojtarët tanë dhe për atë që dhanë në fushën e lojës. Duket që janë të zhgënjur tifozët. Janë shumë të heshtur, po dalin grupe, pyesin gjatë gjithkohës ajë nalë. Në njërë jemi shumë krenarë me komtarën tonë, ndjemë të kanë lujtë atë shamunë, Spanja është Spanë, Italija është Italikë, kurse Kroatia ka qitë. Unë jemë shumë krenarë me komtarën tonë, epse nuk ja dolen. Këshu duhet jetë një tifozë, në fakt, në humbje dhe në fitore? Rënovë Shqipëria, rënovë Kosova, rënovë Liria. Falem derit, kalem një mirë. Falem derit. Shqipëria nuk e kaloi dot grupin. E renditur e katërta me vetëm një pik, detyrohet të lërë Europianin. Por për tifozët kuqezi, është akoma fest. Vërtet ekipi nuk arriti të kaloj për tej fazës së grupeve, por Shqipëria e fitoi Europianin e saj, me tifozërin që ndezi flak për gati 2 javë qytetet gjermane.